Mungesën në Parlament për të prezantuar projekt buxhetin e vitit 2024, Kryeministri Edi Rama ja faturon kundërshtarëve të tij politik, për të cilët thotë se kanë zgjedhur rrëmujën për hir të problemeve me drejtsinë të një individi të vetëm. Ka kaluar në parim në Parlament përmes dhe për cilin jemi përpjekur të flasim jashtë Parlamentit, sepse keni parasysh që Parlament është një hall tjetër, është një hall tjetër shumë i madh. I dikujt thonë, por nuk është vetëm njëri, janë disa, me drejtsinë që e ka marrë në një farë mënyrë peng përkohësisht Parlamentin me akte që zakonisht i bëjnë njerëzit kur dalin nga kontrolli. Nga asambleja e zgjeruar e Partisë Socialiste në Shkodër, Rama zbuloi se të paktën 20 milion euro janë vënë në dispozicion të Kryebashkiakut Beci për një sër investimesh në qytetin Verjor, të cilin socialistët mund të drejtonin vetëm pas 30 vitesh. Projekti i hyrjes së Shkodrës po bëhet, është në kantier. Dhe sot ishim në atë kantier ku ka filluar puna, është faza e parë. Është faza e parë. Shkodra do të ketë më në fund një hyrje, sepse Shkodra nuk ka hyrje. Në Shkodër hyrje si më qeftas. Kemi një tjetër projekt që fillon, apo do të ketë njësur, apo është në rrugën e nisjes për Kalan e Rozafës, për ta bërë akoma më të tërhejse dhe akoma më të disponushme për aktivitete që zhvillohen, për aktivitete që zhvillohen aty. Pastaj jemi duke punuar. Këto takime të kreut të qeverisë i paraprin Kongresit të jashtëzakonshëm të Partisë Socialiste, i cili do të zhvillohet të premten e 8 dhjetorit, ku do të votbesohen dhe drejtuesit e sekretariateve.